Ditën e premte me 18 nëntor, u mbajt dita shkollës fillore të mesme të ullët në Dremjeda në Rakosh. Me qërast u mbajt një program kulturor-artistik, ku stafi organizues kishin përgaditur një program të larmishëm me pikat ndryshme artistike, si këng, vale, poezit ndryshme dhe pikat të humorit e të tjerë. Programi filloi me përshëndetjet e para nga drejtori kësaj shkolle Gzon Haxhiaj, i cili gjatë gjithkohës mundohet që të bëjë një punë të shkëlqyer, duke arritur që nga kjo shkollë të dalin gjenerata të suksesshme, por kuptohet gjithmonë në bashkëpunim me stafin e mësimdhënësve. Të dashur nxënës, i nderuar drejtor i drejtorisë komunale të arsimit zotri Naim Belulaj, i nderuar ish drejtori i drejtorisë komunale të arsimit zotri Agim Haxhiaj, i nderuar ish drejtori i shkollës zoti Naim Sadriaj, i nderuar kryetar i bashkisë islame në Istav zotri Tahir Bekaj, të nderuar drejtorë dhe drejtoresha të shkollave dhe kopshteve, të nderuar veteran të arsimit dhe ish mësimans të shkollës tonë, që falë zoti sot gëzoni shëndetin e plotë. I nderuar imam i fshatit Rakosh me rrëthin zotri Abidin Haxhiaj, i nderuar kryetari i këshillit drejtues zotri Ganis Aliaj, i nderuar kryetari i këshillit prindërve zonja Vlora Sylaj, të nderuar mësimans aktual dhe mësimans të rinje, i nderuar radio televizion Fontana, shumë të respektuar prindër dhe bashkëvendas, mirë se keni ardhur në kremtimin e ditës së shkollës sonë. Shkolla jun ka një tradit tashme disa veçare për këmtimin dhe organizimin e evenimentëve me karakter kulturo-artistik dhe edukativo-arsimor. Fillet e para të kësaj vatre të dje datojnë që nga viti 1926-27, mësimansit e parë që shpërndan reze drite pranë kësaj vatre të dijes ishin Abdurrahim Gashi, Ajri Gjota, Mustafa Poqista dhe Zenel Hasan Salijaj. Fillimisht në shtëpit private, pastaj në debet o ishmullirit e fshatit, pastaj për të vazhduar edhe në kullën e Zenel Hasan Salijaj. Semimotorante parë që dëllën nga kivatër e tijes ishin generata viteve 1952-53. Ndërsa në vitin 1960 ndërtohet objektin e të cilin gjindimi edhe sot. Dua të falenderoj të gjithë banorët e fshatit Rakosh, me fshatat për rrëth të asaj kohë që kontribuan për regullimin e kësaj vatre të dijes. Nga ato vite, e deri me ditët e sotme, nga kjo shkollë dolën generata të ndryshme si pedagog, profesor, teolog, inxhinier, mjek, shërbys shtetëror, artist, pothuajse nga të gjitha fushat dhe digasteret e jetës, që edhe sot e kësaj dite mburret i gjithë vendi me ta. Kur kujtojmë nëntorin, kujtojmë shumë data dhe sakrificat e popullit shqiptar ndër shekuj, ku karakterizohen shumë data me tekst të veçantë. Ku me 28 nëntor të vitit 1443, Skënderbeu për herë të parë e ngriti flamurin e Krujit, në nëntor të vitit 1908 mbahet Kongresi i Manastirit, ku morën shumë pjesë delegat nga të gjitha viset shqiptare, ndërta ishte edhe Ndremjeta, emrin të cilit e mban edhe sot shkolla jonë me krenari. Ndremjeta botoj shumë libra, vjesha, poezi kushtuar femijeve. Me 28 nëntor të vitit 1912, Ismail Qemali e ngriti flamurin në Vlorë. Me 28 nëntor është edhe ditëlindja e komandantit legendar Adem Jashari. Pra kemi shumë data historike që na kujtojnë nëntorin e lavdeshëm dhe në bënd që të ndihemi të lumëtër dhe kërnarë si popull.
Ju falemderit të gjithve që keni gjithë ku t'i një pjesë e këti evenimenti dhe shpresoj që do t'kalojmë qaste kulturë artistike me nëzënset e shkollës tonë të cilet kam përgatitur pika shumë të larmishme. Falemderit. E në mesin e mysafirve tëftuar për ndirë të kësaj dite, kishin ardhur edhe ish-punëtor të shkollës, prindër të fëmijëve dhe stafi nga zyra e drejtoratit të arsimit, në krye me drejtorin Naim Behlulaj. Përshëndetje drejtori, përshëndetje mësimdhënësa, përshëndetje ish drejtori e arsimit zë Dori Mazia, o Gjallar, a veteran të arsimit, ish sekretari në shkollës, tri shkollëve, e dashur, prind dhe zëns. Sot, veç drejtori e boni një përshkrim të historikut të shkollës, ju përgëzaj, ju uroj ditën e shkollës, dhe ju inkurajoj që ju si mësimdhënës të vazhdoni punën, punoni fort që nga kjo shkollë të dolin kohodra të cilët sot po e përpaqësojnë institucione shtetërore. Kështu që u zbetet gjatë tjetër pas drejtuar që e shpalloj historikun, ju uroj ditën e shkollës, prapë kërkoj nga ju që të punoni edhe më shumë që këta fëmijë kaq të bukur të arrijnë ulëm në zhvillimit të dijes dhe t'i përgatitim për sfidat e jetës të cilat i presim. Urime, dita shkollës e gëzofshit për shëmat. Vazhdojmë me vallën e Hasanoges nga grupi i valltarëve. Poezin Flutra e reciton Leandra Qorraj para fillor. Poezin Mësuese im e reciton Eliza Brahimaj. Poezin Nëna ime e reciton Pleon Arifaj. Vallja u moj bukuroshe, grupi valltarëve. Vallja e trupojes vallzojnë Andojen Ametaj, Eron Haxhiaj, Marigona Kushtani dhe Ledjen Fetohaj. Nxënësit e klasës 4 paraqiten me një pikë aktrimi, një mesazh për ty.
ime, jena ime dashur, sa shumë që të dua, ti gjithmonë ki pasur, shëndërim me mua, pranë me qëndron, ku jam i semur, natë me përgjën, mos kam temperatur. Ti për mua je, thesori pashmore, e gjithë bota je, djeli pashuar. O gangsteria, mami!
shkrimtarët francez Bizet, poezin të drejtat e femijeve e recitojnë Blinera Toana Elsa, poezin dira e shkollës reciton Edona Idrizaj, akrobacion nga nxënësit e klasës së 4-të, për të vazhduar me vallën e Gojdës, valle e Shqipërisë së mesme, dhe këngën Velloj Dashur, grupi nxënësëve. Vajza, e janë, të shikoni diçka të bukur. Ç'po bën më i marr i gol, ç'po qëndis me kaq gëzim, fytyra jote po shndërrit, e sytë tu po shkëlqejnë, dukesh më lumtur se kur. Po qëndis si flamurin e lirisë, që u bën nga gjaku i gjithë shqipetareve që luftuan për liri. Në Shqiponjen dy krenare, do të ambjell qëndresën e shqipetarët në beteja. Po ku shë kërkoj këtë mëj marri kut, që me këtë buze qeshe po atë qëndis, dhe nuk po ndje fare lodhin e as mundit, jem bëllur në këtë dhume nuk del dot. Gjagja Ismaili me 28 nëntor, pikërisht këtë flamur do të angres në vjur. Vërtet, kjo është gjëja me e bukur që po e prinesi me lumëturi. Dhe vol, so e sa tri ma humbe njetën për këtë det, për këtë flamur që me kash lumëturi po e shëndis. Marigon, marigon, po vjen ismaj që mali
me shokët e ti. Të lumë shëndurt, më i bi, që sot kë flamur dhe të valvidet krenor në Shqipërin tonë, kë flamur i qashrë me kemi ndërruar, është pasuri e që muar në kombin tonë. Gjegja Ismail ka arriti sa vëlletini me shokët e ti nga Kosova. Të lumë dora Ismail që marë për këtë flamur të liri, kemi vuajtër me sheku që sot ta festojmë të liri. Mirë se erdhe ishë. Që është këmbor, e po që përje Shqipërin tonë të lirë dhe sovrone, rrof flamurën rrof Shqipëria. Masja flamurin e liris, flamurin ku që zë që ta putë më shumë dashuri, na rrof për jetë e jona Shqipëri. Valtarve. Kënga Velloi Dashur, grupi i nxënësve. Vazdoj me himnin e pandemis, kënga që ndon shpresë Jeruzalemi. Dialogu ditëlindja shkollës, Alea Johaj, Lore Sylaj. Oh,
leja, më je bukur a leja, pse po të qeshin ata sy, pse ka që bukur sa t'je veshte? Qfaj kam o lëresi, jam e bukur a dhe sy t'i kam zyrësh, sa t'jam shumë e lumëtur se t'i t'lindjen e ka t'i kësh. E kush në paska sa t'i t'lindjen? Hepo, trego mu ja leja, mami, babi, hala, apo tezja, qfar dorati ju kisi e lër? Sjela as tort, as lule, veç të fjallja shkova në elitër. Sa jo është e mbel, veç si mjolta është me bukur si shto lule tjetër. E kush na qenë ka si ku mjolta? E kush na qenë ka si ku lulja? Aha, mos është i zjarahime që edhe ndeti shkon me kule? Nuk është as kule, as është e malë dhe sa tre shtepi. Drëqenë që për rezi a qjellë që do din a jem titurin. Ta shë mora vesh alia, e pas ka ditikin shkolla jun, urime të dashën, zemës vetë, suksese, paqim gjithmonë. Programit po i vije fundi me poezit. Poezin gjua Shqipe, grupi nxënësave. Poezin jam shqiptare, kosovare, reciton Elion Johaj. Valle moderne nxënësit e klasës së dytë, duke përfunduar kështu me valle mbini YouTube pana. Gjua Shqipe, për bizoqen shumë bilbyli, gjua Shqipe më shumë gëllon, për bi e që japë së mbyli, pa do zemrën ma ngushlon. Tërkom tjerë, tërzena tjera, ku e shko jetën tash sa mën, veç për ty më zemrë njera, e prej mollin tërë di lët. Një këtu gju që janë dhili, janë të bukra me themel, por prap kjo si dhjo pahije, muët të tombe ju dhe. Kum brekëcimit mbet e trimi, me zbashqipe zonin tënd, e ku trini të apurimi, që shpërndohet kënd e kënd. Gjenge duës marsi e lija, janë një këmë mu dos duran, fund e moj një ashpnia, e një gju gjithna bashkojnë. Qof malku e kush jetë nga trime, ndër këta vlozën shëq me shëq, kush e ndonë në fjallë e shkrimi, qka natyra vetë përpëqë. Pra malku e njaj bjerë shqiptari, që këtë gjutë të përëndis, të rashikim që nga lja i bori, të rashikim si a lena i fmis. Se ati ju thamë pëkoja, që përbuz këtë gjutë vinore, që në gjutë huaj kërës është nevoja, fletët vetën e lëmë pasdore. Në përgju shqipe, botan barë, kam ju një oftë se shfis ju kini, kam ju një oftë për shqiptar, tri manzosi kurse jeni. Prandaj prane do një fisin, mali bregu dhe malësia, prej një i konje së prohorasin, me gjutë vetën rovë shqipnia.
Programi përgatitur për ditën e shkollës përfundoi dhe stafi mësimdhënësve i uruan nxënësit duke ju dëshiruar fat dhe suksese në jetë.